Beatrixa e pranon hapur, Donaldi ka ende ndjenja për Borën. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Duket se marrëdhënia mes Donaldit dhe Beatrixës ka ndryshuar totalisht dhe situatat po agravojnë. Tu pa e tu bo, normal që kshu do veproj, kjo fjali e thënë këtë javë nga Donaldi e ka befasuar Beatrixën në dhomën e rëfimit, duke folu me prezentuesen Arbana Osmani. Si kur të mos njafton të kjo fjali, banderola me datën 9 janar që i përket ditëlindjes së Burazemanit, ka qënë një tjetër mesazh problematik në syte e Beatrixës. Big Brother ja përsëriti sërish si mash parasyve këngëtares, e cila me zor po mbante veten, sidomos sepse ditët e fundit nuk ka qenë fare në formë dhe duket sikur askush nuk po e mbështet, as vet Donaldi. Ajo që ndodhi nuk kam se ta egzagjeroj me mendime, sepse është një gjë nga jashtë, unë e di shumë mirë se do të ndodhte, ka edhe raste të mira që mund të ndodhi ndryshe. Për mua ka rëndësi që këtu brenda Donaldi është në marrëdhënie me mua, dhe ai e di shumë mirë se sa e ndjeshme jam unë dhe që jam përballur me një situatë që nuk e kisha menduar kurse do e kaloja. Jam edhe unë e përfshirë, ishte kjo deklarata e Beatrixës. Beatrixa u pyet gjithashtu nga Arbana në dhomën e rrëfimit në lidhje me Donaldin, dhe kjo e fundit dha përgjigjen që nuk pritej. Donaldi ka ndryshuar, mendoj se ende ka ndjeshmëri për Borën. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja njoftimeve më e madhe në rajon.